Tu funesën dhe i Real Madrid, si të fundin në fazën e grupës, si për pritën kam në shudra? E vërtet është loja e fundit. Normalisht që pa e presim me padurim sfidën, sepse presim për një rezultat pozitiv edhe do t'japim maksimum si gjitha sfidat e tjera. Po pritet me sfida me padurim, edhe pse është e fundit jemi pak mërzitur, po t'ja vlen. Me krasim me ndeshjet me parë, çfarë ndryshon kjo e nesërmja? Në botë realit, Atëherë, çfarë presim nga Vllaznia? nga Vllaznia mund të prisni gjithçka si gjithmonë. Besoj që do të jetë një ndeshje mjaft e luftuar, siç e thash edhe më përpara, luftojnë për rezultat pozitiv edhe për një paraqitje sa më dinjitoze. Në ndeshjet e zakonshme keni qenë në rolin e sulmuesit, por në ndeshjen e fundit ju pam në sulm. Në pozicion i ri, në përgjithësi për ju apo për statin? Shumë e vërtet, në fillim sfidës mendova që do kisha vështirësi, por edhe mendimin e shoqeve skuadrës, arritja t'ja dalë shumë mirë edhe u përshtata shumë shpejt në atë pozicion edhe mendoj se e bëra mjaft mirë edhe ndihmova ekipin. Po shihni këtë përvojë në fazën e grupeve të Champions League? Sigurisht, është një përvojë që nuk vjen shpesh edhe një eksperiencë e mrekullueshme që të gjitha e kemi fituar këtu. Shpresoj që ta përsëritim për çdo vjet edhe pse jo për të kërkuar për akoma më lart. Një disa vite në futboll dhe sukseshme, por të luash me Chelsea, Real dhe Paris Saint-Germain, besoj që janë kujtime që do të vesin gjatë në mendin tuaj. Normalisht që po, unë kam shumë vjetë që luaj futbol, po kjo ishte një ndër kualifikimet më të bukura, normalisht me elitet e futbolit evropian, kemi bërë përballje dinjitoze edhe jam shumë e lumtur që do të kem kujtime për të treguar. Nisi në ndeshjen e parë në Lori Borisi për Ballë Arit keni zhvilluar një nga ndeshjet më të mira në fazën e grupeve. Mund të përsëritet kjo Po shpresoj që në Madrid? ne kemi punuar shumë për këtë ndeshje. Normalisht jemi rritur ndeshje pas ndeshje, kemi mësuar më shumë edhe besoj që do të jetë akoma më mirë se ndeshja e parë në Lori. Në ndeshjen e kampionatit ndaj Tiranës, pas protagonizmit me 2 golet tuaj, duket se në Shqipëri nuk ka histori, është të ngordhur. Normalisht në Shqipëri nuk ka dhe nuk do ketë histori për disa vjet, është Vllaznia dhe do vazhdoj të jetë vetëm Vllaznia. Një Tiranës që luan për ngjyrat kuqe blu për disa vite. Deri kur do të vazhdoj kjo bashkëpunim me Vllaznin? Unë ndihem tani Shkodrane, nuk jam më Tirancë, sepse kam shumë vjet që luaj këtu dhe ndihem si në shtëpi, kështu që do të vazhdoj edhe për shumë vjet. Ndej, sukses. Faleminderit.